shkon një drenicash në pej, kish pa shku për pazar, të tëjra kanë shkuat në pej në Mitrovice, aty në Kapos. Fave në që i ka bon ato punë të vete, kish pa pësimi një kafe. Këthejet në shpej, kanë drenic, aja peja, drenica në bukur largë, aty në Erkam. Fave pika vere, tha zhegve, tha i gjithon njërë, tha dojtë, tha i shkikin njërë. Tha dur gruja u, qa më të mullet dhe ujtë, pje dhe ujtë, se ka kë bon pejshë ku përdojnë maru. Ja, nuk ja pejshë i kafe që ku pinë pejtë. Edhe cehrija e qajtë. A, po. Të ta leqonim edhe këta nga libri po, në anekdotë. Po, edhe tha njënin, tha në qajtyre me pi qaj, tha dhe ullë, tha përshkon kamerire, tha urnën, tha qëfar qaj pini? Tha burë, tha këshur ma qire, qëfar e kam, ma qaj. Valoj, burë, tha më falte, nuk kem qaj bajat.